Edhe këtë vit nuk ka munguar ndezja e zjarreve në qytetin e Korçës. Më të moshuari thonë se tradita e ditës së verës nga njëri vit në tjetrin po zbehet. Dikur sipas tyre ndizeshin shumë zjarre në lagje të ndryshme, ndërsa tani është vështirë të gjesh njerëz të grumbulluar rreth tyre. Ato thonë se vite më parë rreth zjarreve mblidheshin gjithë moshat, duke kënduar, bërë kërcime tradicionale, sepse kishte më tepër dashuri. Gëzuar festën, gëzuar të gjithë. Mashallah, gëzuar, po nuk ben div Korçëve zjarri, siç bëhet që moti. Nuk bëhet. Nuk bëhet, nuk i kojë dashuri. Nuk bëhet. E të tërë kanë frikë, po unë po mbet shumë tradita. Po ishim, këndomim, kërcemim, bukuri e dhrave. Nga të mosha shumë atë njëri tjetëri. I kojë dashuri. Në ka yrë shajtani. Uroj të gjithë njerëzit që festojnë ditën e verës. Kjo është një ditë që festohet e përvitshme dhe të gjithë besimtarët e ditës së verës ndezin një zjarr duke kujtuar domethënë heqjen e të gjitha ato të ligave që kujtojnë ata domethënë që mendohet se janë. Kjo është një festë që festohet në ditën e 13 marsit duke u gëzuar 14 marsit dhe quhet si çelja e ditës së. Për këtë festë përgatiten gjëra tradicionale. Gjëja e parë është veza që lyhet me bojë. Pastaj janë disa kulaçe që janë domethënë traditën e ditës së verës dhe mistra të zier. Megjithatë, në familjet korçare për festën e verës përgatiten të gjitha gatimet tradicionale të kësaj dite, duke vendosur edhe veroren.